Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira. Allahu celle ve ala falenderojm, vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojm. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin i Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjes i shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërruar vëllezër, do të vazhdojmë edhe sot inshallah me kapitull që kanë të bëjnë me kujdesin dhe mirëmbajtjen e lidhjeve farefisnore. Dhe kemi thënë se padyshim kjo është një nga temat e rëndësishme, andaj edhe është kushtuar rëndësie madhe, nga se në bazë të këtyre lidhjeve realisht përcaktohet edhe pastaj lidhja e shoqërisë ndërmjet vete. Është e kërkuar që njerëzit të jenë të lidhur mes vete dhe të luftojnë çdo element përçarjes dhe ndarjes mes tyre. Andaj, feja ka përcaktuar rregullat shumëta që garantojnë lidhje mes njerëzve dhe gjithashtu evitojnë mos pajtimet eventuale mes tyre që mund të çojnë deri në ndoshta përçarje apo ndoshta konflikt, Zoti na ruaj. Dhe kemi përmendur vlerat, rëndësinë e mirëmbajtjes së lidhjeve farefisnore, po edhe rrezikun e shkputjes së lidhjeve farefisnore. Ku Allahu te barekuhu teala kët mëkat e ka konsideruar si lloj shkatërrimi si dhe si lloj fesadi në tokë. Nga se padyshim një nga fesadet më të mëdha është kur njerëzit nuk janë mirë mes vete. Edhe zakonisht argumente ka ardhur se shejtani më shumë të synon këtë pjesë tek njerëzit. Po ai synon edhe me i vunë mëkat, ai synon edhe me i, domethënë, pengun nga zbatimi i urneve të Allahu Gjellë Gjellalu, mirë për e që a i synën më shumëti, është me indanjes me zvetin, nga që kur përqahën, shumë haram e bohën. Kur përqahën, shumë obligime lijen anash. Andaj, me një veprim, a i mund garanton dhjetra veprime tira që i shërvejnë ati. Kërë që lidhja njerëzve me zvete dhe kujdesi për të raporte, pa dyshim se garanton pastaj edhe shumë obligime tjera dhe në ruën nga shumë dalesa. Në vend që ati kur, këto raporte janë mes familjarëve dhe mes farefisit. Kemi thënë që në mesin e këtyre njerëzve që janë pjesë familjes, pjesë e farefisit, mund të ketë edhe njerë që nuk janë praktikant të fesë, nuk janë njerëz korrekt me neve nështa, por me gjithatë, kjo nuk duhet më në pengu asë njerë që ne kujdesemi për pjesën që njëve në atakon. Nga se kemi përmendur se besimtari, gjithë mund duhet me izbatu obligime që i kondaj tjerve, e që Allah e ka ngarkuar me to. Edhe se, zbatimi obligimeve që në ka ngarkuar Allah me to, nuk më varet nga pjesa tjetër. Nësa i zbaton, edhe në i zbatojmë. Nësa i nuk i zbaton, asë nuk i zbatojmë. Jo, kjo regull nuk funksionan në esencë. Ka përjashtime të caktuara, po në esencë nuk funksionan. Nëse dikush në bon zulum, në nuk i bojmë zulum. Nëse dikur sillet keq me neve, në nuk sillet keq me ta, e kështu me radhë. Nga se, ne si besimtar, i kim udhëzime tona, që në kam su Allahu dhe pejgamberi s.a.s. Edhe gjithë kush këmë edhonë logari për Allah për veti, këmë rëndësi, gjithë kush. Sësli njeri hynë varë vetë, rinjallet vetë, delë për Allah të vetë, e kështu me radhë. Andaj, Allahu thotë, kullu nefsin bima kese vetë, rahine. Çdo nëfës, çdo shpirt është peng i asaj që ka bo vetë. Si e peng i punës kërkujt. Nuk lidh puna e kërkujt, ty të lidh puna jote. Puna jote të ngrit dhe të shpërblen Allah për të, edhe puna jote të bën që Allah në rujt, njeri me ra edhe me u denua. Rëndaj, thasht mes në njerëzve tilë që kemi obligim me pas lidhje farefisnore, ka të lejshëm. Madje mund të ketë edhe mosbesimtar, mund të ketë edhe mohues, ateist mund të ketë. A në pengon këtë që me pas lidhje farefisnore të mire? Jo. Normal, raportet dalojnë, jenë shkallë, por ekziston një nivel minimal në nëntësit nuk guzone me ra. Pavarësisht, pala të tërë që farë besimi ka. Dhe për këtë kemë përmën regullë dhe shembu dhe argumentet shumëta. Tash, Bukhari Rahimullah vazhdan me forcimin e këti kuptimi edhe me hadithet tjera. Disa nga ato i kemi përmendur edhe në takimet e kaluara në fillim atij javë. Andaj kapitulli në fillim thotë mbajtja e lidhjeve farefisnore
me idhujtarin, me mushrikun, dhe shkëmbimi i dhuratave. Më thonë, edhe në qufë sa e është idhujtar, pagan, zbeson zot heq, ose beson një idhuj, me që thotë kjo nuk e, nuk e rënën regun e mbajtë të së dhjetë farëvizën. Ma dje përmenë edhe shkëmbimin e dhuratave. Lidhe me këtë qështë e përmenë rastin e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, këtë hadith e përmenë Bukhariu dhe në sahihun e ti, është për hadithve të sakta, ku Omeri radhiyallahu ta'ala anhu, një ditë duke dalë për xhamis, e ka pa një njeri duke shit, jashtë xhamis, duke shit, do më thonë, tesha. Mes në teshve ka qenë tesh e buku shumë, por nga mëndafshe. Ka qenë nga mëndafshe. Omeri nuk ka ditë nga se në atë ku, do më thonë, dhe në atë moment, nuk ka qenë endaluar. E i ka thonë i pejgamberit alayhi salatu wasallam, ja Rasulullah, lau i shtërejtë hadhihi fe lebisteha jau me l'gjumëti wali l'ufud. I dha e të uke. O i dërguar e laut, si kur të kështë blejë këtë tesh, e bukur shumë qenka. Me vesh për gjuma, edhe kur ketë takime me delegacione. Pejgamberi, alehi sërësëm i ka thonë, ja Umar, inna ma jelbisu hadhihi, men la khala kala. Këto tesha i vesh aj që nuk ka hisë në ahirat. Thonë, kur s'ka hisë në ahirat në gjennet, kur s'nuk ka hisë? Ata që janë mëhus, ata që kanë mëhu gjenetin, kanë mëhu pejgamberin alayhi sallatu wasallam. Domthon, kemë me kuptu, të ndozë, dhe të rrëzim pas një hadithin bëjmë, por njëso serime dhe këto. Fillimisht jep me kuptu se besimtar është e kërkuar që me vesh tesha të mira. Kemi thënë disa herë se tesha e mira nuk nënkupton domosdoshmërisht me qenë të shtrajta, me qenë me fyrë, domthon kështu. Po me qenë e pastër, edhe me pas një pet caktuar që realisht e ka për rastet veçanta, si kurse u gjumaja. Ma di edhe për gjami, Allah në ka unë, hudhu zi në te kumë. Stolesuni, bërësht një teshat përshtashme për kur vinë një gjamija. Ka e shumë, do në kemi thonë një sara, shumë njerës vinë gjami, po aje tesh, nuk ka teshe përshtashme për gjami. Mën tjetë e qkyme, do këtë pjesa që nuk duhet mu do këtë shkurta, për shambull, ose vjen me tesh që nuk ka është e tesh e gjamiz. Andaj, besimtar me pas një tesh që është më të vërtet, pak ma e përshtatshme për gjamiz, e podel për Allah të mandum. Namazi është që është e rëndësishme. Ka pas nga, përmenën nga besimtar të hershëm, dhe mon, kam pas teshat të posaqme për namaznate. Këtë mon me pas shumë tesha, po namazin natë është shumë specifik, shumë i veçantë. Kada është mirë dveqat me dojtë për Allah të mëndu, më thëmë. Më stasin për sabaj, kështu më radhë. Andaj edhe, Omeri, me këto mësime që pejgamberi e kam su, alehi, sëtëm, i ka dhënja Rasul Allah, të kështë mba një tesh. Po edhe, kur pret delegacione, dëmohon, është mirë që njëri që ka, dëmohon, autoritet, ose njëri që ka punë me palë, prezenton islamin, për shambull, që me pasni pamjet mirë, më thëmë. Me pas një duke të mirë. Omeri, radiallahu ta'ala anhu, vetë kjo që ka të rëndu këtë hadith, në kone ti kërë boj halife, do më thonë, i ka thonë për para kurra, ata jo që i kanë ledzu kuran, po edhe kanë pas dhije, i ka vesh me tira të pësachme, kanë të tuët, kanë qenë tisha të bardha, të mira, onë që realisht, më dalu për tjere në aspekt në prezentimit të mirë, imajit të mirë, e kështë më ratë. Edhe këtë propozim se ka mu pejgamberi sa si ka thonë, ja Omer, pëse mu dalu? Që ka gole kush vjen? Ja, si ka thonë kështë pejgamberi sa. Ja ka pranu më merit faktin se, po, duhet me pas tesh ma të veçantë për gjumë ma, me pas një tesh pak ma njëri që e pret njërin e kështë më ratë. Edhe i përshamë vjen musafiri edhe e pret në tesha që flenë me to. Sa regull, apëto. Ose po thomë, ka dikush i afert e të qka, po vjen i musafir, njëri mu, janë dhe regula që duhet me pas parasysh. Nështë anjeve nga dukën parëndësishme, po që... Islami është kujdes për gjithë shka. A Islami në mësën elegancën. Islami në mësën zëtë një lëkën, në mësën me konë me të vërtet nivellin e duhur të përfacimit e të prezentimit e kështë më radhë. Andaj pegamberi ja ka pohu o merit këtë preferim. Por i ka thonë, këtë tesh që tip ma përpezon,
nga mëndafshi, nuk është isha musliman me kjo. Në dini që, pejgamberi sa për mashkujt e ka ndalu unazën edhe storin e arit, ari dukati për mashkujt është haram, i ndalu. Nga se pejgamberi sa me ka ndalu, edhe njërin kone e pejgamberi ka pas një unazën nga ari, pejgamberi sa i e ka marrë dhe i e ka gjujtë. Në kjo është burat e humetit tëmë se veshin këtë. Ari është për gra, stëlisja me ari është për gra, nuk o për bura. Për. Edhe mëndafshi, tesha e mëndafshit, nuk është për bura. Si kurse ka në këtë aditë dhe aditë tjera. Mashti nuk vesh mëndafsh. Shka, që ka budalimin. Mashti stëliset, po veshët mirë, a me ka një kufi. Nësa e stëlija, ma ekstra që është për gra. Në sens, gra stëlisin, burat veshën mirë, po jo mu stëlis me arje, me mëndafshë, nga se kjo është qështë që pasaj kalon e anën e grua. Ka kalu disa dit, edhe ka nërë delegacion të pejgamberi s.a.s. e kur ka nërë i kam pru dhurata, pejgamberi s.a.s. Hedije, kjo ka qenë regull. Ka është dikush pi largë, ka është dikush me taku pejgamberi s.a.s. Respekt për pejgamberi s.a.s. edhe për fakin që nga i pëmsojnë, për përfitojnë e kështë më radhë, i kam pru hedijeve. Në kuadrët hedijeve, i kam pru dhe teshet më ndafshet. I kam pru dhe teshet edhe material më ndafshet. Në për para, me karavane, në për, kur kanë shku në Sham, kanë shku në vene ndryshme, kanë marrë, ku dirivon të rritë të na, kanë shku trektarët në Siri, në Damas, kanë ble tesha, kanë ble materiali, kanë pru, kanë shqitë të, ka qenë një vërë kjo. Andi ka pru pejgamberi me hedije, me ndafsh. Dhe pejgamberi me ka thirë Omerit dhe ka dhunë hedije. Ka dhunë mere këtë. Njerë e ka dhunë zban, tani ka dhunë mere. E ka anë tërsmetim kër e ka marë Omeri këtë, ka arë se pejgamberi e ka dhunë njënë të pjatë, njerë e ka dhunë qaja këtë Omerit. Kër e ka që Omerit, radiallahu ta'ala, anë huteshen, Omeri e ka marë me vetë i edhuar të këpërësën të kajtë. Ka një Rasul Allah, e qka është punë e jam? Në e ka kuplu vetën që më zvetë për mu, tuk jem bune për këtë tesh, si kam punë mirë. Se kjo së punë, në kjo këtë tesh e muslimanit, që kam posë dertë imanin. Edhe, ka thonë një Rasul Allah, a ditë kër të shblej këtë tesh, të the kjo është tesh aty në që, la khala kalom, s'ka në këta isin e herat, të shpër me japë mu, qka punë e jam, qka unë dhëtë, qka kanë dhëtë me mu? Atëri ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inni lem uhdiha leke, unë së të këmë dhonë të hedije me vesh. Pse të këmë dhonë, zëmonë që du të me vesh. Por mosh me përfitu nga jam forma ndryshme. Ka në të smetimet ndryshme, shete e përfitu pesaj. Ose je për dikujt, që e ka halal me vesh. Omeri e ka dërgu e ka pas një vla, ka pas e minë Zejd, Zejd ibn al-Khattab, ajnë atë ku kun halal mushrik. U kun hala i dhujtarë, s'ka besu në pejgamberi, hala, ma vonë u bu musliman. E u kun mekej, hala së shpërngull. Ja ka që vlaut vetë mushrik, ja ka që hedije. Këtë teshëpën, edhe pejgamberi se ka qërtuar. Këtu Bukhari e ka marrë argument, nënë se, me ato që ki afërsirë vlaut, është i afërët, e mund me kun edhe i dhujtarë, tash, ateist, pa besimtarë, gjithë shka mund me kun, mirë po, lidhja mbetet, hedija shkëmbet. Edhe ne adim domon të ndërruazër se hedija çfarë ndikimi ka tek njeriu apo. E zbut zemrën padyshim. Edhe përmes raportet kanë disa transmetime, pse kjo më shumë është fjalë e sahabeve përmendet. Edhe është fjalë e të parë selefit, nuk është hadith i sakt. Edhe pse përmendet hadith. Japni hedije, duheni me vetë. Kjo edhe pse si tekst nëse nuk është hadith i pejgamberit. Mirë po, si përmbajtje, ka shumë argumente që e përkrajnë këtë përmbajtje. Asi për shambull, të në vëzër, kur dikujt e ki obligimi a kërë një punë, edhe e kryin. Ajo e sa i, është e vërtet që kryon një farë dhe i raport mirë, po edhe nuk i bën shumë përshqipë, ka pas barqë. Ma kur dikujt si ki barqë, heq, mur, kur mos mi adhonë në qëka. Edhe shkën dikone, ose këthesh për dikone, edhe se ke harru, për shambull. E thua, që e këm pasë qef që ta pëtën, e dija, ka, ja me kujtë, atë të karonë me më për mu, këtë të karonë me më për shamu, kështë e mirë, të më, është sa një mirë kjo pëtën, e dija, me shumdu e dija pëtën, me zveti, me zdonë, me konë simbolike, po me gjithat, e ka rëndësine vetë,
Andaj Omerja ka qu vllahut vet atje. Edhe mi mot lidhe për farfisnore. Po edhe mi me zbu gjenë në qërë kjo vllaja ma tje u shku, e ka qu Mekën, u shku në Medinë atje, edhe sësht në vend tonë mo prapë së më ka harru. E ka ndikimin e vetë kjo. Ta është ngrit një pyetje. Ati që ka qu Omeri, radiallahu ta'ala anhu, ka qenë grua për burë. Burë, vllaj vetë. Po në thamë për burë është haram, më ndafshe. A bandi qka që është haram për muslimanin, mi a dhonë me përdur ju muslimani? Kjo pyetja për. A i suko musliman? Dhe qka që muslimani e ko haram, mi a dhonë për shama ati që e ko? Që për to së është haram, për to nuk është haram. Simpasti, po thëmë prapë. A bandi mi a dhonë? Kjo hadith ka shkaktu pak mos pajtim të këtë djetarët, ku disa kanë thonë, po lejohet. Mirë për shmizën nga djetarë kanë thonë, nuk lejohet. Dhe qka që është haram në fejnë tonë, nuk bënë, mi adhonë përdrem tjetërit edhe pësaj nuk o musliman. Nga se realisht, të këshmizën e djetarëve, edhe ata që nuk kërë musliman, dhe më thonë, në esencë, janë të kërkuar mi u përmbajt fejtë Allahot. Pësa ata nuk i përmbajt, është punë e tyjnë. Ama nëse se kanë të kërkuar me u përmbajt, mas besimit në Allahun të bare kotarë. Dhe nëse kështë e kjo me kone lejuar, më ndafshim i adhon, ata asë alkoholin se kanë haram, bënë dhe alkoholin i adhon, apo? Ata se kanë haram asë mishë në dirit, bënë dhe të mi adhon, a bënë? Ja zbanë, a bënë. Baj, edhe pësa e është ju musliman, mund me kone thash pa besimtar, ateist, kjo nuk nepë të drejtën që, për mu është harama më kjo e kohë, Allah lepe të këti, ja zbanë. Nga se aja që është e keqe, shiko sa bukur është qëru kjo për. Aja që është e keqe, të ndërgozën, është e dëmshme. Allahu pse ka po haram për burat e muslimanve këtë punë? Pepse nuk është për ta. Edhe është e dëmshme për ta. Nuk është e përshtatshme. Prandaj edhe, duhet me enalë të keqen. Ju me e përhopë. Edhe për ata që nuk ka musliman është e dëmshme. Edhe nuk është e përshtatshme. Edhe pse se kupton këtë, por na duhet me u përmbajtë fjesë tona. Andaj edhe këtu, pejgamberi sa mi ka thonë Omerit, edhe Omeri njëti ka vllahut vetë. Do më thonë, jo që aj me vesh, po ja ka thonë që me përfitu për këtë. Nga se ka në disa transmitime që jep me kuptu se nuk ka qenë tesh që veshët, po ka qenë copë materiale që kepët për të, ose për shambull përfitan. Andaj ka dërgu Omeri radiallahu ta'ala anhu që aj me përfitu për shambull. Kështu që të në vëzër, një tesh e caktuar, apo ndonjë mall i caktuar, apo që mund të ketë përdorim halal, por mund të ketë përdorim haram, në esencë lejohet me dhon dikujt hedije. Përveç nëse e dim sigurt se ai e përdor haram, se jap mot. Për shembull, në rrezër dikush që i ka punë mirë, ose për shembull mund të jetë në punë, përëndim dikon, vjen, që do qofta, për. Do mi able një telefon dikujnë, për. A ti që do mi able telefonin, për shambull, aj, po dhëmë kushtimisht, nuk është praktiku si islamit. Ashtë musliman, po nuk praktikon namazin, nuk praktikon agjerimin. E atash, me telefon, a ka mundësi njerin me telefon, do mund me bu haram, shumë kallaj. Po, ka mundësi me bu halal, ka mundësi. I ka dy aspekte, lejohet me able. Na shpresojmë që e përdor për të mirë apo. Po nëse e dim se nuk e përdor për hajër, edhe e dëmton, i bën keq, atëherë duhet të pas kujdes me këtë diçka që i bën dobi jetën. Me rujtë. Andaj edhe kë materiali më ndafshi. Ka mundësi për shembull me ia dhon gruas, me ia dhon motrës, ka mundësi me shit, ka 10 mundësi janë ato. Por nëse ka mundësi për dobi me përdor, lejohet apo. Andaj, ja ka liu, pejgamberi sa më jadhun vëllahot vetë, se ka qërtu për faktin se ka pasmë si mu përdojnë për halal, ama jo pëse me e vesh vëllahi t'i jafën. Kërë që teshen, apo qëka do qoftë, që është endaluar në esencë, nuk bëndë, dëmëhon, më jadhun dikujtë, qoftë edhe nëse, për shambull, aj se ka këtë punë haram të. Ka njësë për shambull që kanë pas koleksion të alkoholit, e kanë ujtë, kanë pas rakija, dëshme, kanë rujtë, e u pëndu të kaloj manu. Qa du në bu me to? Apo, për shumë, e kom një kojshin, pena jo lapë,
saj gjuhë qëllo ati e përshemë, përshemë, la banë me adhon? Ja, s'banë. Do të me derë. Marakin do të me derë, asë nuk shqitet, asë nuk jepët e dije, s'ka vdere. Shtë një nëqmume, haram, do të me derë. Si kur se ka ndodhë, kur bo haram Medine, që ka ndodhë? Sahabët jënë shku të Kurejsht e kanë me shqitë, që kanë pas alkohole ta. Kur bo haram alkoholi, a kanë pas në përshpia sahabët alkohol? Po, kanë pas, e kanë pi. E kanë pi, dhe në qëtë ku e kanë pi, dhe sa orë ajeti që është haram, decidivisht, e kanë pi. Në mund kanë pas në përshpia. Thot, Enes ibn Malik, radiallahu ta'ala anhu, thot, kur është bo haram alkoholi, kanë rrjedhë lumejnë nga alkoholin Medine, tu e dirë tonë, derdhaj, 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 u bu lumë Medine, nga alkoholi. Ma, qëka është argumenti? E kanë derdhë. Ska thonë pengonë se mërën e ta shetë në, bërë një dëpare, ju më spinja me, ja. Aja është e keqë, është e damshme. është e damshme. E nuk bëndi kujtë një botë damë me fitu ti. Për këtë arsyje edhe, e kanë derdhë sahabët e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Bile, pejgamberi s.a.s.m. vetë, ka në transmetime, domthonë ka hyrë në një vend, ka pas, asi burat mlaja, domthonë fuqi që i thonë, të mushta me alkohol i kanë pas, shumë, se kanë pi shumë. I ka godit, i ka thuj pejgamberi s.a.s.m. me i shkatru ato që është e keqë, është haram. Normal, a i ka bo këtë punë, se o kënë kërto shtetë, i ka pas pushtetë, ju të është muqut njëri nga meni ati i bo kësë punë, jo kështu. Mirë po, a ju kënë, o kënë kërtori shtetit. Edhe një sen që o kënë i damshëm, o kënë i keqë, ka argumenti me ndalu, pejgamberi s.a.s.m. e ka prisha. Pastaj Buhariu rahimullah, vazhdan me kapitullin me këtë, edhe po e përmbyllim, thot, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kapitulli që thot se mësoni prej ardhën e juaj që të mani lidhjen farfisnore me juaj. Edhe këtu përmend, domethënë një thënie të Omerit radhiyallahu ta'ala anhu në esencë, ku Omeri ka thonë në hutbë, ju ka thonë njerëzve, gjumon ka vaj ders e ju ka thonë njerëzve kështu. Ta'allamu ansabakum. Mësoni prej ardhën e juve. Thumë silu arhamekum, pastaj e dini me kënë këni lidhje. Wallahi innehu le jekunu bejnë rregjuli, u bejnë e khihi shej, walau ja'lamu ledhi bejnë u bejnë hu, min dakhilet i rrahim, le au za'ahu dhalike an intihaki. Dhe të ndodhë që me zdu njerëz me pas dhe konflikti, problemi, me zladë, me vlaut, dhe te këshin dit, se jenë fare fest, kalli dhe gjaku, kjo kështë me i pengu që me pas, problem me zveta. Kjo këshillë e mirë të ndëllëzër, nga se mës pari, për shambull, ndodhë, veçanë i sëtë, për para njerës të punë i kanë përmenë ryshe, e kanë ditë degën kompleta trungën e prej ardhës, pikujtë e pikujtë, i kanë ditë shumë sene. Sa, nuk e dinë dejtë e agja i vetët, nuk dinë me shku për të kësaj, për. Nuk dinë dajnë e dinë, mas dinë dajnë e dajnë, kush është, nuk e dinë, për. Në është ta, Zotë Narut, mund me pasin, në ma të ngatë me konë si njerë, kështë e konë, s'di e lështë që konë po akura, për. A da e duhet një mësu, prej ardhën me ditë. Nështë e jo me shku tiri fel lërgë atë, nështë e pa mundshme, a ma s'paku rreth në 2-3 me ditë. Nështë e me ditë kënë e ki, kështë e re, kënë e ki a kërë e ba, që farë bligi me ki, duhet me ditë të punë. Edhe prejtë me omësu fëmive, kjo është filoni, kjo është filoni, këtë e kemë kështu. Edhe mas miri mësën edhe në vizitë. Shkon vizit, ose e thret në rrasë saktuar, ose për bajram, ose në format saktuar, ma në lidhe farefisnore, që me ditë kush është atëm. Edhe këtu e një qërështë me pas kutestën në vëzër, se lidhja farefisnore është lidhje gjaku. Po, egziston edhe një lidhje që nuk është lidhje gjaku. Cëla është e lidhje? Lidhje qumshti. Lidhje qumshti. Apo? Nuk e lidhje gjaku direkte, por një fëmi ka pi qumshtë një gru, 5 herë. 5 herë ka pi, apo, a i bëhet djali sajna, a i dini këtë punë. Që ta e ka vla pi qumshtë, motër pi qumshtë. Pejgamberi sasëm ka hi një ditë të shpia vetë, ka hi një shpë. Kur përshë, a isha me një njëri të huj. Shë njëri huj që hi një shpët pejgamberi sasëm? Njëri huj, për pejgamberi, se ka njëf pejgamberi a.s. Ka thonë Aisha, ja Rasulullah,
vllaja në pequmshti, bashkë këna pi, pe një gjini, qumshti. A, ka dhe pequmshti vllajit, është. Pequmshti nëse gruja ka vlla pequmshti, lejohet për ati me dalë pashami, lejohet të më me full, me të menet, me të lejohet, se vlla. Ka ndodhë për shambull, ka ndodhë për para, në spital. Ka nejtë gratë, ma shumë se sot, për shambull, një avë ose 4-5, sot në rrinë për shambull ndodhë. Edhe njën e gruë mund me konë, ka përreme shëndetësore, nuk ka mundësi me ushqifë minë e sëj me qumshtë. E ushqen e që është afrë, ta ma unë, masë jam njëjtë gjithënëse, se edhe e ka linë. Edhe të një dahën, nuk shinë më kur, nuk këdinë si këta e kanonë. Ashtë vla, ose motër për vlazit, ose djemë të ese, ka regullë në këto. Pa të një mësu, këta e ki vla për qumshtë, ke pi 5 herë. Basë regullë, një mësu këtë sena, pëtër. Nga se kjo lidhje mes njerëzve. Në Amerikanë, mësani këto prej ardhe, mësani këto regullat, mësani këto sena, nga se kështu lidhni me zveti, respektoni regullat, i dini afërsit, e kështu më radha. Që kanë që mësën feja ose buku, mi ditë, këto prej ardhe, mi ditë sena. Ose për shambull, vëzët e motët tonë që janë diaspor jashtë, ka mësi ju rritën fëmija, një konë është avina, zvina, kështu më radha. Ose si një ma tofën me që i ka, për. Nuk e din prej ardhe pika e ka. Me pas kujdes, mi mësu, mi thonë, na jena musliman, na jena përshamu shqiptar, na i kem, këta i kem akreba, këta i kem kështu, kjo kështu. Alhamdulillah, so mirë, plat nga vëllezërit tonë e mota që në diaspor, so mirë, kur vinë shpesh, e vinë me thmije, jo mësojnë, ka da në kontët, zënë marë thmije hojtë, s'pë dhe marë, dhe fa. Para më në hejtë, zë dhe marë, as me pa venin këtu, dhe fa. Qëshin jajt vete vetë? Para Zot na rujt, nëse ka mundësi martohet me të afërmën që s'bën me martuaj marton se s'din çka ka diçka atë. Prandaj këto rregulla më mësu që në ditë mu respektu, rregulla më ditë mu respektu, kufit mu respektu, domthon udhëzimet e Islamit që na ka mësuar Allahu te bareke o teala. Gjithashtu edhe lidhem me këtë çështje ka përmend edhe një transmetim të Ibn Abbasit, dhe ka thonë gjashtë mësuar merren dhe pelexojm sa më përfundoi kapitullin. Ka thonë Ibn Abbasi radhiyallahu anhu uhfadhu ansabakum tasilu arhamakum runi prej ardhën do mësoni me ditë pe kaje pe ku ke prej ardhën domon të afër me kënë ki nga se kështu i mirëmbani lidhjet farpesonë kështu tha Ibn Abbasi. Pastaj Ibn Abbasi tha një fjalë pak shtojc nga ajo që tha Omeri, tha nga se ndodh shpesh herë një i afërt bëhet i largët edhe një i largët bëhet i afërt, bas shkafit, bas lidhjeve. Ka mundë si vëllaj ka të afërt me gjak, ama shumë i largët. Pse? Ska lidhje me te, nuk ka interesim. Për me përshamun, nuk i din mund me kon vëllaj ti, në probleme, në telashe, me pas nëjë për i qka, jo vëllaj s'pas nani, jo vëllaj s'di. Pse? Ska komunikim, bo kja rral njihen, rral shihen. Ani kjo afër bëhet i largët. Ka mështë kusht, ka njerët ka rishe, i largët, kusherini i treta, i katërt, ama qaq afer, qaq shumë rrinë, si me kumë vlazën për shambull. A i ma i largët boti, i afer. Pse? Pse lidhja bënë këtë muna. Andaj tha Ibn Abbasi, mësëni prej ardhjet, rëni gati nga se i largëti, me kujdes bëti i afer. Po me pa kujdes, i afer të bëti i largët, Allah në rrëta. Dhe pasaj tha Ibn Abbasi, një fjallë që ka ardhë hadith pejgamberit më kështafër. I, është të vërëti që e ka thonë Ibn Abbasi, po ka transmitime që ka thonë pejgamberi sasërëm. Dhe zatën, fjualtine së në thonë sahabët, nëse nuk e ka ndëgju nga pejgamberi sallallahu. Qëka tha? Tha, o kullu rahimin atihi jaume l'kijameti emame sahibiha. Allah në rrujë. Thot edhe, lidhja farefisnore do të vije para gjdo kujt ditë në gjukimit. E kemi të seka tje, kur e ka kriju Allah o gjelë, lidhën e ka, që ka folë me Allahun, që është ka mundësi, agjerimi të shëndrohet, Allahu e personifikan në kryes agjerimin, e kërkan të ka Allahun dërmetësim për agjeruusin. Ndodhë kjo punë. Allahu a gjelë u ala, i a punësi. Edhe vepra e quajtur, lidhje e farefisnore, Allahu gjelë u ala ka mundësi me e personifiku në kryes saktume, që aje vjen ditë i gjukimit, thot Ibn Abbasi, para njëri të gjerëm. Edhe dëshman nëse i ka mojt lidhit ose si ka mojt lidhit. E thot, in kane wasalaha, nëse i ka mojt lidhit, dëshman, kjo është kujdes për mu. Në të kuptim, o Allah kujdesu dhe e shpërdeje.
E nëse s'është kujdes fare, i ka shkput lidhje farefisnore, i ka kaput. Don i ka kaput në kuptim të thotë, pa interesim fare, pa hiç, pas një kujdes kështu më radh, dëshmon se ky ka kaput, edhe kaput Allah nga rahmeti i tij. Kjo është çështje më në kuptim të thjesht, kjo don që ka të bëjë me punën e lidhjes farefisnore. Prandaj edhe çështja e dhuratave, e kujdesit, e viziteve, e thirrjeve, janë ato që janë treguës i mirëmbajtjes lidhje profesionore. Edhe njohja e prejardhjes është një lloj mënyre e mirëmbajtjes së lidhjeve profesionore. Në gjitha këto udhëzime që i morëm deri më sot, edhe kemi marrë takimin e kaluar, realisht janë udhëzime praktike që është mirëmban lidhjet profesionore. Kjo s'do të thonë që vetëm me zjarrat, ka mos i kanë me thirr, ka mos i më ndihmu kanë njëra, ka mos i më japni hedije kanë njëra. Madje edhe njohja e prejardhjes është një mënyre mirëmbajtjes e lidhjeve farefisnore. Me ditë, edhe mësimi i kësaj fëmijëve tanë, ku ja lëmë trashëgimi këtë dije është pjesë e mirëmbajtjes e lidhjeve farefisnore. Gjithë këto forma të mirëmbajtjes e lidhjeve farefisnore. Allah na përmirësoft gjendjen tonë, këtë largësi që padyshim shumë njerëz po ankohen, edhe humbjen e këtij interesimi edhe humbjen e përkrahjes edhe humbjen e kontributit të ndërsjat, Allahu Gjallahu Ala na e shëndrof në dashni me zveti, në e largoft këtë zilije, këtë mështë me dhun rejtje që u futë mes njerëzve Allahu në falët, por në këthefte Allahu në marahmet, në falje, në ashtofte Allahu dashni në respektin, në mundësof me kundë mirë edhe me të lartë, me të hujnë, e lërë me tonin e të afërmi që, pa dushim, të gjithë dikun lidhemi në ndë një vijë gjaku dikun me që jemi gatit një veni edhe të një qilje. Allahu na përmirësoft gjendjen, na fal mëkatet tona, Zoti ju shpërblet për vëmendjen, për sabrin, për sot me kaq, deri në takimin e ardhshëm, Zoti ju ruaj dhe ju shpërblet. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimen katira.